Qeveria vazhdon të fshehtë të dhënat zyrtare për financat e të muajit korrik, edhe pse zyrtarisht këto të dhëna duhet ishin publikuar në datën 20 gusht. Informacionet paraprake tregojnë se muaji korrik është sërish një gërshetim i dështimit me korrupsionin dhe të ardhurat nga dogana dhe tatimet janë shumë poshtë se sa vetë plani qeverisës. Mungesa e transparencës në këtë drejtim është thjesht thellimi i abuzimit dhe mbulimi i hajdutrisë masive në tatime dhe dogana. Kërkojnë të fshehin këtë grop financiare, që u kushton çdo qytetar shqiptar, me aksione propagandistike, por në fund të fundit ja shifrat ato që vlejnë dhe jo llafet. Muaji i korrik është sërish dramatik në mbledhjen e të ardhurave, ku mungojnë para në buxhet, për rrugë dhe shkolla, për çerra dhe kopshte, për rritje pagash dhe pensionesh. Por ky muaj nga ana tjetër është gjithashtu një parajsë për kontrabandistët dhe klientelin e qeverisë të cilët shmangin detyrimet, të cilët ndajnë parat me zyrtarët duke shtuar luksin e tyre dhe pasurin. Partia Demokratike e denoncon me forcë këtë mungesë transparence, këtë përpjekje të dëshpëruar për të mbuluar korrupsionin dhe dështimin. Partia Demokratike ka një plan për zhvillimin e vendit, një plan që konsiston në uljen e taksave, barazim para ligjit, luftë ndaj korrupsionit dhe transparencën e plot të financave të Shqipërisë.